Disfata me Serbin ka shkartuar zemërin të fort të eksportdashësit në qytetin e Fierit. Dhjetra, tavolina dhe karrike janë thyer pas mbylljes së lojës në pedonalin e qytetit Myzëqar, ku tifozët të shumë në numër ishin grumbulluar për të mbështetur kombëtaren me bindjen tek fitoria. Të irrituar dhe të zhgënjur nga rezultati, por edhe nën efektin e alkoolit, tifozët fierak fillimisht kanë debatuar me njëri tjetrin, por më pas sherri degeneroi në përleshje fizike dhe tavolina e xhamat të shkatruar. Për të shtuar atmosferën për ndeshjen Shqipëri-Serbi, Bashkia e Fierit kishte vendosur në pedonalin e qytetit një ekran gigant që të gjithë qytetarët të kishin mundësi të ndiqnin takimin.